Albina Drazhi është mundësia e parë shqiptare që arrin të fitojë një ndeshje në kampionatin botror të zhvilluar pak ditë më parë në Beograd. Ajo mposhti 10-0 me pikë bulgaren Hristova. Ishte një mundësi dhe një eksperiencë shumë e bukur, e cila do të ngelet në memorien time, po vetë dyshim nuk do jetë e fundit. Ishte le të themi një hap i parë, edhe i arritur deri diku me sukses, sepse fitova një ndeshje dhe arrita deri në çerek finale. Albina, 23 vjeçë, sot profesioniste, fillimisht e ka nisur si voleyboliste, një sport që si pasaj e ka ndihmuar për të fituar eksperiencë. Vështirësi shumë të madhe, të cilën nuk mund ta lë të përmendur, kam pasur edhe nga trajneri im i parë, që ka qenë trajneri im i voleybollit, se sporti im i parë është voleybolli. E falenderoj shumë sepse ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm moral për mua. Pjesa më e madhe është ana psikologjike, nëse futesh me vetbesim në fush, ja del për gjithçka. Drazhi, e bindur se suksesin në Beograd është vetëm fillimi, tregon për atë që ka dëshirë të arrisë së shpejti në mundje. Do më pëlqente të ngreja flamurin shqiptar në arenat ndërkombëtare, kampionatet europiane, botërore, pse jo edhe në lojrat olimpike Paris 2024. 23 vjeçaria tregon se familja e saj, por edhe shoqëria janë mbështetësit më të mëdhenj që ajo të merret me mundjen.